Ndikimi shëndetësorit sodës së bukës tek sëmundja e diabetit. Soda e bukës mund të jetë një nga produktet që përdoret më së shumti nëpër shtëpitë tona. Ajo gjen përdorim nga pastrimi i frutave apo perimeve nga papastërtitë, zbardhjen e dhëmbëve dhe në trajtimin e shumë problemeve shëndetësore. Për një nga studimet e fundit, vuri re se ky produkt ka një ndikim dhe tek personat e prekur nga diabeti. Si që dim, diabeti lidhet me faktin që trupi nuk arrin të prodhoj ajsa duhet insulinën. Gjithsesi, para se të konsumoni për të trajtuar këtë sëmundje, duhet të këshilloheni me mjekun. Persona diabetik që vuajnë nga një simptom, si që është ajo e ketoacidisisa diabetike, janë më të prekshëm nga mikromikosis, që është një infeksion i rëndë dhe po aq i rrallë. Kërkuesi sugjerojnë përdorimin e sodës së bukës për të parandaluar përhapjen e këtij infeksioni mikor. Sipas tyre, mjafton që të aplikoni sodën e bukës tek zonat e prekura, pavarësisht se ku gjenden ato, dhe do të shikoni ndryshimin. Përdorimi të tjera të sodës së bukës. Soda e bukës kundër urthit. Nëse vuani nga urthi, atëherë duhet të dini se pirja e sodës së bukës të shkrirë në ujë ndihmon në neutralizimin e acidit hidroklorik dhe eliminon dhimbjen e urthit. Bulezat e ujit ndihmojnë në çlirimin e gazrave dhe largojnë fryrjet. pH-i dhe shërimi, aciditeti i tepërt në organizëm, nxit shfaqjen në shumë sëmundjeve si osteoporoza, kanceri dhe artriti, të cilët lulëzojnë në një mjedis me aciditet të lartë. Pirja ujit me sodë buke balancon pH-in dhe promovon mirëqëndjen apo ushqen trupin me energji. Kundër inflamacionit, inflamacioni i kyçeve shkakton shumë dhimbje. Toniku me sodë buke ndihmon kundër akumulimit të acidit urik në urinë, gjak dhe inde. Kundër infeksioneve urinare, uji, lëngu i boronicës së kuqe dhe uji me sodë buke rekomandohen kundër infeksioneve urinare. Soda e bukës ul nivelin e aciditetit në urinë. Më shumë energji dhe gjallëri. Nëse kryeni aktivitete fizike, atëherë keni nevojë për shumë energji, të cilën mund ta merrni duke përzier 4 gota me ujë me gjysmë lugë çaj me sodë buke, një lugë çaj me krip deti, 2 lugë gjelle me mjalt dhe 1 lugë gjelle me lëng limoni.